Këta çfarë s'ipnin? Këta ipnin dhe familjen e tyre dhe gruan. Atje kanë arritur dashur bashkatdhetarë, se këta s'kanë fytyrë. Këta martojnë njëri me tjetrin dhe i këmbejnë më darkë. Ti ta marrësh gruan time, thotë ai, merre gruan. Këta janë pa fytyrë, por ama këta do përfundojnë. Këta nuk kanë kuvend. Këta kanë biliona dollarë, po menduan se këta do bënin që, që të vinin me strehim politik nëpër Evropë. Aty vajti në Arabi, ai. Po jo, Arabia nuk e mban dot. Unë u thash, nuk kanë kuvend, Edi, dil edhe dil përpara. Dil çfarë ke bërë, dhe nëse shqiptarët, thonë, po, dorëzo ne i dim ku i ke të gjitha gjërat. Dil, edhe i them zëvendëskryeministres, dil se do të ngjaj më keq se gjyshit tënd. Nuk ke ku vete sepse ke marrë paratë e shqiptarëve.